më mirë se çdo rilindas tjetër në Partinë Socialiste sot. Nuk jam këtu për të bërë këto komente. Këtu jam për t'ju thënë. Si zoti Basha për vetë rilindjen. Këtu jam për t'ju thënë këtë gjë. Takimi. Nuk keni shumë zemëruar me zotin Basha. Jo fare, përkundërzi, absolutisht. Nuk kam asnjë problem as me zotin Basha, as me zotin Rama. Kam i problem me standardin e zgjedhjeve në Shqipëri. Kam i problem me përpjekjen tërsisht të pandeshme të këtyre dy individëve, jo të PDZ-PS-s, po të këtyre dy individëve, të cilët janë bërë bashk kundër standardit të zgjedhjeve. Ta dy individë janë qeveri bashkë me forcën tuaj politike, zoti Meta.